Radio Romana Vazo, mashkari emisia e misafirien car sar, blerim gashi sa stipesko aktivisti vash chavarengo imunizipe kotar o nevo koncepti, taj e Melisa Menekshe infermiera koja pjiravela praktika ano sheruno centro e familiarune sa stipasko, treti ringe sa stipaski tema. Vash te shunen taj dedikena kaj emisia o veniamen sar shujune dive pe ora de shu panç ano radioske valja shulu efta tav trin taj ani facebookeski cham Radio Romana Vazo. Të studimeve, la t'yre juroj suksese. Ata cilët mendojnë të regjistrojnë si vjet, të regjistrojnë apo të mos regjistrojnë, ato të mos regjistrojnë le ta hekin, nga mendja por le të thonë që duhet mu regjistrojnë, sepse